Shkolla Muzikës Spring Jakova në qytetin e Shkodrës kanë ngritur dhe studion e regjistrimeve audio. Mësuesi i kësaj shkolle Artjon Çamili thotë se ky projekt është në ditën e parë që drejtori Kaftalli mori drejtimin e shkollës. Ky projekt faktikisht është në qysh ditën që drejtori Anton Kaftalli që është sot mori drejtimin e shkollës më pasionist në zyrën e tij dhe më tha që kam mendim që të bëjmë një recording studio, ose si se thonë dhomë regjistrimit për shkollën. Dhe më duke mendimi mirë, arsyeja ishte sepse e para duke qenë shkollë muziket, normalisht duhet t'jenë gjithë filmimet, regjistrimet, muzika, këtu bëhet e duhet bëhet këtu mrena për mrena, nuk kena pse dalim, vizin për studiot e tjera për me bëhet. Qovë festivalet cilat ne kena bëhet drejta një 6 të festivalet smive, dhe dy festivaleve të rritonve të rinis. Për këtë foli dhe drejtori Kaftalli. Gjithë të vitin e kena ba laboratorit në nëshme. Kërësisht të kulturës artistike, kena ba dy klasat të sektorit të rritikut, ka është një në është e Gjënshlaku tjetër e Zaim Mërkullës. Kena ba një kabinet që i ka mungu shkollë dhe ja dasht atë shumë kabineti lutëris për mirëmatjen e instrumentave dhe studio do të ba. Pra është një, jo një konkurencë, dikush mund të shohin ma të denë që pa e kanë bakë të se e ka balët dikush tjetër, ka një institucion që e ka një si se ka shumë privat që kanë studio. Institucioni artistik do të me pas një studio. Shumë e bukur do të ishte që e letatër me gjeni me pas studio në vetë, edhe qenë kulturore pjetër gaci me pas studio në vetë. Sepse janë institucionet që janë punë dhe normalisht sidomos të dy vite, ty dasht mas me pasë shumë grumullime, edhe në formacionet nërishme, ishte shumë e domozdoshme me kënë me një bazë muzikore, një koncert me 4-5 kantarë me baza muzikore, si të estrada, si të parasit të teatri, si të qenën kulturore. Kaftalli është i bindur se do u shërbejë kjo studio dhe do jetë promotori mirë për aktivitetet.